Tonë u rritën, u bonë si gojfila, atëherë dishet, një i herë, një i herë, në lufta mi fshini, lufta tre, e dy kom pas burg pesë, Vllai 10 herë jam shku në Serbi, u tot shaball. Burri që ban me dhanë, po punoj ke shpije, qashtu mirë boll. Po, vallaj, kom pas mundim boll, plakat e lodhne, u mundojshin boll, po s'bojshin. Çka bë? Veç idhnim s'kom pas i burrit, kur s'më ka sha, kur s'më ka bërtit, shkojshim qashtu. Tash s'durojnë gratë e reja. Mi fali Zoti nëntë djem, e tri qika. Tonë u rritën, u bonë si gojfila, atëherë dishet. Një i herë, një i herë, në lufta mi fshini, lufta tre. E dy kom pas burg pesë. Vllai 10 herë jam shku në Serbi, u tot shaball. Te i shkojsh atje, te i o na kontrollojshin, u tot shaball. Isha me gradi, me shoqe. Thëshe bishka po tot shë kështu, vallaj po tut në. Të tre djemet, thot 80 vjeçarja, i ranë dëshmor në vende të ndryshme dhe në rrethana jo të njëjta lufte. Por për të, dhimbja për secilin mbetet njësoj e thellë. Ky Mustafa o kon vesh ushtar. E që ky Abdullahi o kon ka shkon me marrë arme në Smolic, ra në mine. Ra në mine, dekun tokë, prej heri. E ky i vogli ja kanë marrë babës vetë në dorë, ka i mi dalë në meje. O babë se më sho, e kanë re babën e ja kanë marrë djalin. Shkru me kem. Thojke ky te e dek, thojke po kujtoj si pilli piskën e Iberit, hala ty piskat. Se apet Mustafa kon, thojke mu, më s'kani për mu, tash kur du më kajt, i fshi lot, se amanet ma ka lonë. Unë im ka du mi marrë armën, siki, del një në Shqipni, nuk dalë në Shqipni, as kur kodë du me liftue, për vanë temin e kom. Atër najtje e vranë. Atër na i kem herë në Sherebet, aj të vllavi jam. E shko aty, e shko aty, e kur dulem, pej Sherebeti dulem, ma morën djalin meje. Nuk kallëzojshin, e nuk më veshin, e thësha ku ketë, na morën që shto, shkum një javë ditë e punu me ke marrë i mi knaq pare. Unë, non, hiq më s'ki det më largu, jo, i mi ko, nuk kom ditun e te i vonë. Këta ishin konë ka bajnë arme, kam shefin e ka, e se kom dit pasha thmin tek te i vonë. Se s'kallëzojshin. E i her, ky Mustafa dhe ke du më shku në shtetet jashme me shëtit. Hajtë gjonë më shko. Ja, dha vish me shëtit, se unë e vja pet. A i shkon ka banë arme. Ky tjetri ka bajt edhe ky tjetri, po ky ma pak. Ky ma pak, ky o kon shku edhe në Ratish. O kon shku edhe në Ratish me liftue. E vike natën, vike natën, o gjithë natën, kur del kemi, del sha mi përcjell, dhe keni më së më thuju dhe e marë, se po të njën kush, a di më së ka na përcjell kush. E unë e folë sha ka dalë, hajtë thësha në Zotin pare e mrapa e paq, hajtë ti më s'ki dert. Më s'ki dert ti për bue, natën, vike natën delke. Na për male, për gjyna, thësha, gjithë natën, thësha, bje, jo për një ka bju në, shka di unë ku djali, s'më isha bera. Stafën ma ka vra në anej e të në veje, i merit. Ish dytë për i ditë. E na ka rrathu policia, e na ka thonë deni se po prajmë edhe ju, i mi dalë ty nga, e vrapa i Mustafa e mësyni malin, me dalë. Viqer më na pa e dul, ai, mal, si e ndali kërsetën push, thash, ku ku i branë, tha një gjujtën për pjetë. Jënë konë edhe dy të skivjanit, një një pashi jonë, edhe një i kojshive. Edhe ata dy, e Mustafën tre. Gjaviti o kone.